njerës të këqi në pamundësi për me e legjitimu të keqen me fakte, me argumente, në pamundësi njerës të këqi për me prezentu atë që e bëjnë si të mirë nga se e keqen zbatë e mirë, kam përdur gjithmonë, gjithë historisë, njëjtë, metodën e talljes dhe nënçmimit ndaj të mirëve. Gjithmonë. Populli Nuhit alayhissalam, çka i tha Nuhit alayhissalam? Nuhi i thiri në fe, i thiri në drejtësi, i thiri në adhurim të Allahut, në besim pasër, i thiri në njerëzi. Kështu i thiri Nuhi alayhissalam. Çka i tha Nuhit alayhissalam? Shikoni çka i tha. Shikoni përgjigja popullit Nuhit. Fillim të njerëzive. I than, na marë masteje, e këta, këto esë, i nëqmu njerëzit, mbi bazë në qkafit, gjendjes ekonomike, socialje, prejarës, e kështu më rafë. U talën me ta. Sigur se u talën me shokë të pejgamberit, sallallahu aleyhi sallam. Qka tha Allah Gjallahu ala në Kuram? Inne lëdhine e gjëremu, kanu minne lëdhine amanu jedë hakun. Ata që ishin kriminal, të këqi, gjithmon talëshin dhe qeshnin me besimtarët, hajgare kamo. O i dha merru bihim jetë e ga me zunë, nëse ka ndodhë pranë tyre me kalu një njëri mirë, kamo me sy, që kë, në të kuptim forma tjera. Këqëra ka dalu kjo, kjo me syje, kjo me, ha? Pastaj, o i dhe në kalebu ila ehlimin, kalebu fekihin, janë talë rrugë, janë talë në punë, janë në nëqmua atje, kërë këthyshte, i disponum, mirë këmbo. O i dhara euhum kalu, inna ha ulai, le dhalun. Dhe sari kanë pa njerës të mi kanë këta, këta kanë rëshit ta, këta kanë deviju këta, këta kanë, e kështë më radhë. Pandaj, të dhe talëja nuk është argument. Apo, tallja nuk është dëshmi e mençurisë, jo. Njëri mençur, a ka ndodhur një pejgamber më ardh në herë, pejgamber. Edhe me nis me u tall me popull ty çata bujn. A ka pas arsye me u tall pejgamberin sa dush? Sa dush. O Allah, më u lexu veç do besudit të kurëshve, ju nisni me kish thashë. E pse të zoj për mëna? A u talë me ato besu një pejgamberi? Ja, njëri meqëm nuk talët, njëri meqëm e mshiran, njëri meqëm i vjen keq për halën e njëjtë ku ka ardhë, të në tonë me nëzirë, thëmë. Njëri mirë, shtu bërë, njëri mirë i vjen keq për atë keqin ku ka shku gjendje atjilë. Po nuk bën hajgare, nuk talët muslimani, nuk talët i miri me fatkesin e dikujta. Po i keqi talët. E qëka e bënë më utalë? Fatkecija ti bënë më utalë. Jo në gjendja ti tjetër, sa e s'ka qëka më utalë. Hajtë për shambull, qëka ka kur falët njëri, në qëka të që më pajgore me të, për shambull. A ka të... Jo, s'ka kur që, s'ka kur që. Po njëri nga gjendja ti që sune bënë këtë gjendja, fillë më utalë me të. Nga fatkecija ti, jo nga emeta tjetër. Pandaj, talja është pjesë e këtij mentaliteti të atyre që e përvecuan dhe i dhanë përparësi të së keqit.